Si të pritën atje? Shiko, unë nuk do thoja italianët, mahniti gjithë botën. Okej. Sepse, pse do thuash ti? Ha, Pse, thua pse, pse? Ashtu. Sepse Perché? Gëzirja është e para diva shqiptare që është pjesë e familjes së madhe Drag Race. Publiku në Një sallë. trokitje, ju lutem, një Publiku. Okej, ja kështu. Që ta dini. Që ta dini. Dhe një gjë tjetër që s'na del e keqja neve, e ke parasysh në Drag Race, tash nuk po them që është kompeticion, nuk po them që është konkurrim midis shteteve, po për shembull ndonjë diva serbe s'ka. Ah. We did it first, bitch. We did it first, okay? You Okay. slayed, queen. Të lutem shumë. Të Po në Miss Universe do konkurosh pas kësaj. Jo në Miss Universe jo, po të bëhet ndonjë, ku di unë, Miss Jupiteri, mbase aty do konsideroj që të shkoj. Unë jam Artemisa dhe ju ftoj të shkoni në YouTube Andale AL për të parë episodin e plot të WTF Show.